dëgjuar për shkak të që shpesh i thon shqiptarëve se pikërisht keni ardhur qandesh, se ata kanë ikur që nga ne. Dhe jo ne kemi ardhur nga ata. Një deg që para shumë para gati para luftës trojës, që ka emigruar nga Shqipëria në drejtim të Armenisë. Po fillojmë sonte me një thonje të Winston Churchill. Thotë është më lehtë me sundu një këmbë se sa me rrit katër fëmijë. Në shtana nuk kemi pas me ku me sundu këmbë, se kemi gjenë të rritë fëmijë shqiptarë. Po kemi rritë fëmijë dhe fëmijët si kemi rritë për vete, kemi rritë për tjertë më shumë, sepse kanë drejtu sundu, kanë qenë mercenarë, kanë emigru në për vëndë dhe shtetet tjera, dhe kjo është ajo që është dhe pjesa me dhimë shme kësaj. Me ngu Elina Kosoqin, mushet menja që gjithë bua ta është i shqiptarëve. Edhe të uka të kina unë me qirovë. Jo, unë si jam këshu, do më thënë, kaq në këtë prizëm, unë gjithmonë e mbështes fakte, por duhet kemi parasysh që në antikitet të shtrirja e popullsive antike ka qenë shumë herë më e madhe, nuk ka pas kufi politik, siç është sot. Pra realiteti sotshëm politik nuk është ai që ka qenë realiteti politik i para 2-3000 vjetësh. Atë s'ka pas kufi, kështu që duke qenë s'ka pas kufi, nuk ka pas popull tjetër, ne kemi qenë, e kemi pas, domethënë, pothuajse Ballkanin, një pjesë të Italisë, apo do të thosë gjithë Italinë e sotshme, Azinë e vogël, kanë qenë panuara nga Pellazgët dhe nga Ilirët, kështu që njëti popull ka qenë. Një kjo teza interesante profesorisht, thotë që nuk ka grek, po ka shqiptar. Shqiptarët ortodoks janë grek. Jam duke u marrë me këtë çështje, që ta sqaroj nga ana historike dhe më gjerë. Dhe besoj se shumë shpejt do të dalë një studim që do të jetë shterus për këtë. Po shqiptarët ortodoks janë ata që quhen grek fatikisht. Dhe me atë politikë Greqia ka vazhduar e vazhdon edhe sot, sepse Greqia nuk është një entitet etnik, por është një entitet fetar. Dhe kombet në Ballkan nuk janë kombe gjaku, sesa janë kombe feje dhe kulture. Në më thonë, ti thu që etnik Greqia në Balkan, është shtetë politik, i formu? Politiko-fetar. Nërsa Shqipëria është komp, sepse delë në gjithë dokumentet bizantine, osmane, që delë si komp. Nërsa ato nuk dalin si komp. Ata dalin vedim si entitet fetar në Balkanik, Romej, që qushin gjithë ortodoksit e Balkanit. Dhe ishe një term multietnik, dhe jo term që ato e përkthejnë si grek të gjë, po që nuk është e vërtet, sepse të koncepti Romej, perandoria osmane, vendos të pëthoj se gjithë kristian të Balkanit. Me slavë, me shqiptarë, me gjithë këndë. Po, ke thonë që edhe mbiemrat greke dhe slavë janë të martë nga Shqipja, nga shqiptarët? Jo, unë kam thënë këtu që ka shumë mbiemra shqiptarët e greket, dhe është e vërtet. Unë jam duke bërë një studim që jam duke i parë këto. Por edhe slavët kanë përvecuar dhe asimiluar një pjesë të elementit e ortodoks shqiptarë. Ku i keni ortodoksit ju, se të bua kanë marë slavët, nuk i keni. Dhe du të keni parasysh në moment që edhe parandori rësmane, i gjithë Kosova ka qenë ortodokse dhe një pjesë katolik. Atër dhe kishat që janë kamarë sërbët, janë ortodokse dhe janë kishat e shqiptarve. Kështu që në këtë aspekt sot, ata janë asimiluar. Dhe janë një pjesë e popullit shqiptarin, një taj që ka ndodhë në Greqi, në Macedoni, me ortodoksit, këtu të juve, por edhe me në Malzi, madje në Malzi ka ndodhë dhe me katolikët që janë futur në kishë ortodokse dhe janë asimiluar më pas. Kështu që këto janë ca problematika që janë shumë të rëndësishme dhe që ne duhet i trajtojmë nga ana historike, me qëllim që të kuptojmë këtë realitet që jemi dhe se çfarë mund të bëjmë më mirë në të ardhmen. Shkurt profesoresh, na si kom, kush ishim edhe ku jemi tani? Sepse gjatë gjithë historisë pothuajse ne kombi shqiptar jemi sulmuar. Pse u sulmua më shumë? Shiko, ne në antikitet nuk kishte kush ta sulmonte, se kemi qenë ndoshta kombi më i vetëm, më i fortë në Evropë, në Ballkan, kombi më i vjetër, sepse nga aty doli pothuajse grekët, romakët dhe gjithçka tjetër. Kështu që nuk kishte kush ta sulmonte, se ne kena bërë perandorinë atko. Mi po sulmi është i vetëm i shekullit 19-20 me krijimin e kombeve artificiale fetare politike në Ballkan, me mbështetje disa fuqive të mëdha që për interesat tyre gjeostrategjike krijuan dhe zgjeruan krijuan kombe fallcë dhe i zgjeruan ato. Nuk kurrisht shqiptarëve. Dhe kjo na ka penalizuar në jashtëzakonisht shumë, sepse ne nuk kemi kom fetar, ne kemi përkitur disa feve. Prandaj me fe duhet pasur shumë kujdes, sepse duhet ndar koncepti Zot nga koncepti fe. Zoti është tjetër gjë, pra është ta adhurosh Zotin është diçka e mirë. E mirë, shpirtërore, të gjithë e bëjmë. Por koncepti i përdorimit fetar politik në shtrojet shqiptare ka vite që është bërë, vazhdon të bëhet dhe bëhet për qëllime politike, dhe as për gjë tjetër. Ku e bën ti dallimin se është kjo është bë pothuajse është bë te pyetje edhe te banale feja dhe kombi. Ku e bën dallimin ti se zakonisht i përzin? Ka teolog që i përzin, ka historian që i përzin të dy tërë. Ata që përzin fen me kombin janë njerëz që nuk kanë idenë më minimale të kombit dhe idenë më minimale të fes, pe janë njerëz amatoresk në këtë fushë, sepse kombi është gjak. Feja është besim. Tani si mund të ketë feja me kombin lidhje? Kombi është gen.
krijohet prej mira vjetësh, ndërsa prej mira vjetësh ne kemi ndruar 3-4 herë fe si kom. Dhe kush e di se çfarë fe mund ndrojmë prap? Ama ne kemi adhuruar gjithmonë Zotin. Pra dashurinë për Zotin, adhurimin nuk e kemi lënë asnjëherë. Ndërsa mënyra feja me të cilën ti e ke adhuruar, pastaj është tjetër gjë. Kështu që ndërsa ne si kom minimumi kemi të paktën prej 4000 vjetësh. Minimumi prej 4000 vjetësh. Atëherë çfarë mund të ketë në këtë rast asnjë? Thjesht pikërisht Ballkani e bën këtë gatres, që ngatron fen me kombin. Sepse ata duke qenë një pjesë nuk kanë komb, se nuk dalin si komb, por barazojnë fen me kombin me qëllim që të përfitojnë historikisht dhe politikisht, sepse disa nuk përmenden kombëtarisht, ato dëgjojnë mënyra dhe forma për të justifikuar ekzistencën e tyre politike në Ballkan. Nëse kishe jetu në kohën e këtyre figurave të ndritura të kombit shqiptar, ose nëse ata kishin jetu në kohën tonë, kush kishe pas dëshirë me udhëheqë shtetin shqiptar? Kosovës atë Shqipërisë, fa Noli, Hasan Prishtina, Gjergj Frishta? Noli, Fishta, Prishtina, Konica. Cili për tyre kështë e posë me posë në krye? Këto. Po njënë i për tyre? Njënë i për tyre. Sigurisht nëse do flasnim për Kosovën, do t'ishte Prishtina, shumë mirë, Hasan Prishtina. Nëse do flasnim për Shqipërinë, si Fishta, si Konica, si Noli ishin, do më thënë, për nga ana patriotike dhe për nga ana intelektuale ka njërës të nivellit lartë që e meritonin, do më thënë, sepse e kanë dash vëndin, kanë qënë të pastër dhe kanë dash situasht të mirën e Shqipërisë. Dhe neve këtë kemi se nësi kom nuk përkrajim intelektualit, po përkrajim shumë aventurier politikanë, sësa përkrajim ata njërës që e duon realisht vëndin. Dhe jo vetëm që i përkrajim, po ne ingrejmë mite politike politikanëve, mite të forta, cilat nuk i prek do të me dorë dhe nga ana historike. Dhe kjo shumë e gabuar. Mitë nuk duhet ngrejmë, ne duhet ngrejmë figurat historike, ashtu të që janë realitetin e tyre. Dhe në këtë rast, ne kemi lënë pas dore përshmë figurat si Fishtës, dhe kemi ngritur figurat tjera. Dhe Fishta ka qenë një nga gjenit e kombit shqiptar, të paktën në periudhën e shekut 20, nëse flasim për më të ndriturit. Gjesh Fishtas? Fishta, Konicia, Mitat Frashëri, pavarësisht nga ana politike, familja Frashëri ka qenë gjithmonë e madhe, Noli ka qenë shumë patriot, adhetar, krijoi një kishë ortodokse të pavarur të Shqipërisë që ne kemi dhe që ka qenë problem historik. Mos pasja një kishë ortodokse nga ka shkatru në sekom, sepse gjithë ortodokse tani morën vëndet qinjë për shkak të kësaj, edhe ju se keni dhe du të kishituajnë, për e kanë sërbët që kanë përvetsuar edhe gjithë pasurin e kishave katolike dhe ortodokse që klasa politike vendosi në një marveshje që është e papranushme për mua si historiane, që gjithë trashgjimia, kur ne kishim kisha këtu, dhe ishim kristian, sërbët ende nuk shinartë Balkan. Dhe ti të shkosht tani gjitha këto trashgjimi historike t'ja kalësh sërbëve, pse unë jam musliman, kjo është qmënduri. Nga ana politike, nga ana kulturore dhe nga gjithë shka tjetër. Dhe këtu janë bërë shumë qmëndurira në këtë drejtim, që cilat për mendimin tim duhen korrigjuar, sepse ajo është pjesë e trashgjimis kulturore të Kosovës, të Dardanis, të Shqipërisë.